familje. Okej, brenda familje. Baba dhe hoxha jem. Baba jem o konë më i mall 7 vjet se hoxha. Edhe kur është vendos kush me qenë zot shtëpie në shtëpi, e ka dërzu kuletën hoxhës tem. Edhe... Çfarë moshe ka qenë atër? Ai ka qenë atërë 23 vjeqor ose 24 vjeqor. Më thonë, ka qiri, i zot i shtëpis, sa antar ka pas familja juaj komplete, kështu nga sa? Na e me konë 17 antar, 13 fëmi. Si e kujton këtë loj menagjimin e familjes? 13 fëmi. 13 fëmi? Po. Dy bashkëshorte, ata dhe më thonë 17 antar, edhe gjysëshja 18 antar familje. Raporti juaj me Agjen? Është marrë me politikë? Ajo është marrë krejt jetën me politikë. Prej viteve 40, prej 52-s, 53-s, kure ka përfundu, ose ka shku në studime në Zagreb, është kërthy në 58-ën, dhe krejt jetën e kosh është marrë me politikë. Ka këshilu? Ka kritiku? Po, është gjakonirë që shjo. Tash në qytetin e PS-eve që ka njëhet, është konë Berberhonja e Isufit, Isuf Haqis. Aty është më ledhe opozita shqiptare që ka qenë doj lidhës komunistë atëherë, dhe sërbët e kam pasë përbol në onën e kunder të atje një dyqan të rëba qepsis, ku e më ledhe opozita sërbë e ndoj pushtetit komunistë. Dhe ato e më konë dy qandra të opozitarizmit. Të me thonë, një Berberhone dhe një rëba qepsi? Si, po. Edhe ata që jënë konë në të Berberhonën, jënë konë të njohëtu, në tash prej akademik Ali Hadrit, intelektualit matë mlajt pejëse, aty jënë mbledhe dhe është bisedu për zhvillimin e qytetit, për opozitarizem, për punësime, për 68-ën, 74-ën, krejt ato punë që ka në bodë, më thonë aty jënë zhvillu. Në aspektin politik, qëfar të ka këshilluar, apo qëfar... Nuk ka pas sjefu në më marë fort në politikë. Se? Qashtu kone ajo e tina që ka pas qefu në ma shumë më marë me organizimin e shpis, me punë të shpis, më ka qumë fakultet në tërtimtarisë, edhe pse une jëm kone ma shumë i prirur në përshkenca sociale, po ka pas qefu më bojë nxinjerë, edhe në vitet e 80-a fakulteti i ndërtimtarisë edhe arsitektura jëm kone shumë indë që për i bjerë në jëm kone shumë moderne, dhe falja se ajo në kam shku në fakultet në ndërrimtarisë. Faleminderit shumë për këto kujtime, për Agjen tuaj. Ndërko, ju jeni në periferi, po them, kështu të Kosovës, po nuk është që smerreni me politikën qëndrore dhe që nuk jepni deklarata për aspektet politikës qëndrore. Sot, si e vlerëson qeverisjen Kurti? Tash unë e merna pe i prizmit të komunave, më thonë nuk ka pas qeveri që jo konë ma antikomuna e disponume. Me pas qenë armisisht i disponume dhe me pas me konë këto komunat sërbis, nuk ish dash mu silë që shërë silë me ndarjet bugjetore që i ka po. Ministrat e të në është shtirë me i taku, përveç ministrit të administrimit pushtetit lokal, me tjertë është si me konë ministrat sërbisë. Në më thonë, qësë i sjedhje, ka ndoj komunave dhe ndoj ndarjeve bugjetore që është e të mërshme. Për me zhvillu këtë vend, bugjeti duhet me udo komunave, sepse pej komunës fillon zhvillimi i kretë proceseve tjera. Ata po mundohen me centralizu edhe me po si anëmik komunat që sionë tëne. Kjo politiko konë Shqipni. Edhe 30 vjetë është politike keqe që e ka zhvillu pushteti Shqipnisë. Si të majtit, si djatit, së mundona me amelistu asë njërin. Po me të apruqat politikë që tu në Kosovë se komendu që mundet me ndodhë. Bolle me konë keqë me Ramushin, po ka do bugjet dishka dhe për komunën e pejës. Edhe në qeverin Mustafa ka qenë problem, sepse qeveria Mustafa i ka pas 186 milion euro borgje. Edhe nuk ka mujtë me da për komunat, po mundu me qenë racionale dhe mi da projekte se cilës komunë. Kure ka pagu qeveria Mustafa Borgjin që është trashigu prej qeverisë Thaçi, është dërzu qeveria se e kanë po ata që ta shikoj sa Mustafa 200 milion euro dhe ku me di qëfar mrekullie e bënë.
Adhe janë bërë tri partit politike dhe ka rëzu qeverin. Ajo që sa po e that për qeverin e Albin Kurtit është deklarat e fuqishme. Ka që të duna me thonë vërtetën, unë jemi thirun, veç me analizu pi prizmit tem, dhe asë më banë për kurgjo ish bugjetin komunal që e kom që ato kom me arzhu, po konceptin kry që me konsideru komunat që sion të